shkruan Dritan Hilan. Duket se Fatos Nanoja ka hedhur vdekjes, njeriu që nuk e mori asnjëherë seriozisht pushtetin, me sa duket nuk është mësuar ta marr seriozisht edhe vdekjen pavarësisht këshillave të mjekëve. Me siguri si në poezinë e famshme të Dritëroa Gollit, për të disa të njerë ka negociuar me të, i ka thënë të pinë një gotë bashkë dhe të kthehet njëherë tjetër. Në fakt të dy ata, Agolli dhe Nano janë personazhet që një repart të ndryshkur të Enver Hoxhës e galvanizuan dhe e kthyen në forcën politike e cila nuk ka ndërmend të largohet nga pushteti dhe rinovimin, nuk e shikon më nga rotacioni i pushteteve, por nga ai elitave brenda saj. Fatos Nano ka dritën dhe hije në karrierën e tij politike ku drita pa më dyshje mbi zotron. Merita e tij e madhe e pa kontestueshme është modernizimi i partisë, i ndjekur dhe persekutuar nga jashtë dhe brenda partisë. Ja doli që vetëm pas 4 vitesh ta bëj forcë të besueshme për të marrë pushtetin. 30 vite pas reformës së tij, kur në të gjithë lindjen ish sovjetike nuk ekzistojnë më pasardhësit e komunistëve. Partia e Socialistëve Shqiptar është në vitin e 18 në pushtet dhe çdo forcë tjetër politike përballë saj duket anakronike. Një merit tjetër ishte afrimi i elementëve të rinj. Ca i dolën bukshkal, ca budallënjë, ca gjarprinje të tjerët me vlerë. Por rezultati është që PS falti është në gjendje të gjenerojë elita të reja. Një nga meritat që pak ja përmendin është ekonomia. Nano ishte një përfaqësues tipik i Keynes në ekonominë shkalafitur shqiptare. Ja doli të disiplinonte sistemin e shpartaluar fiskal shqiptar dhe të shpërndante investimet në rrugë preferenciale. Shumë nga bizneset e suksesshme e kanë zanafillën në kohën e tij. Nano ishte një armik i sistemeve monopoliste që po i zën frymën ekonomisë tonë. Një merit tjetër e tij është korpusi i ligjeve që shpesh binin në kundërshtim me etjen shqiptare për pushtet. Po falim pushtet që të bëjmë shtet. Është fraza e tij që shumë pak e kujton sot. Ende ligjet e tij për administratën, tenderat, rekrutimin mbeten më të mirat. Pas kësaj vin dritjet e Nanos, dritje që do të diskutohen edhe për shumë dekada të tjera. Shumë thonë që instaloi korrupsionin, broçkulla. E kishte instaluar Saliu i pari, i cili po tregon që e ka gjenetik dhe jo aksidental. Amadopsia e Nanos është indulgenca e tij ndaj individëve që i bjerrin qeverisjen dhe në përgjithësi ndaj kësaj flame si fenomen që është futur tashmë në psikozën tonë. Flamë që dogji edhe vetë atë në 2005-ën. A ishin njerëzit aq të mlefosur nga korrupsioni sa të votonin Berishën? Jo, numrat thonë të kundërtën. Por Fatos Nano lëshoi pushtetin me vedije bëri ligjin elektoral që e penalizonte dhe me vedije dije nuk bëri presion mbi gjykatat që të merrte mandatet e diskutueshme. Natyrisht që ishte veprimi i një europiani, por problemi është se kë kishte përballë. Cili është rezultati? Risolli një Berish në pushtet që as kishte mësuar, as kishte harruar ndonjë nga veset, Berish që e kemi peshqesh edhe sot. A ishte ky një mësim në lëkurën e shqiptarëve për nevojën e rotacionit pushtetit, kultura e cila po ju vinte paket me Berishën, mbase po e mbase jo. Pushteti duhet të riciklohej dhe Nano futi kulturën e ndërrimit paqësor të pushtetit, një revolucion ky ku merr parasysh që po shonte psikologjinë e një partie që në lëkur i lexohet citati: pushteti buron nga gryka e pushkës dhe mbrohet me grykën e topit. Kurse Berisha, njeriu i Kasapanës së 97-s, nuk ishte e nevojshme madje tepërt. E tregoi në 21 janar që ishte i njëjti i 97-s, i dashpres çdo lumi që çfarë do të bëj dikur do vi edhe dita e tij. E pa nevojshme lufta në të gjitha frontet që i hapi Edi Ramës. Deklaratat kundër tij për ta poshtëruar investimet në fushata zgjedhore politike që të humbiste, duke harruar se bashkë me Ramën po digjeshin edhe socialistët, i bën jetën e vështirë jo vetëm Ramës, por gjithë atyre që ishin jashtë domave pushtetit të Berishës. Njeriu që nuk njihej për hakmarrje u shfaqi natçor me njeriu që e kishte promovuar vet. E parë me syrin e të sotmes duket se njeriu i vetëm të cilit Nano u përpoq t'i bënte keq ishte pikërisht Rama, ndërkohë që shumë emra kishin radhën para tij. Sot duket diçka e tejkaluar. Rama me sa duket ja ka falur dhe jo vetëm me deklarata, dhe me syre tashmë është paqja. Në fund të ciklit historia mban mend vetëm për një karakteristikë të pushtetit që përmblidhet në një fjali dhe për Nanon ka shumë të ngjarë që tjetë, qytetar me veset dhe virtytet që mbar kjo fjalë. Gjithsesi shpresojmë të jetë herët për të bërë një bilanc për të. Shqipëria ka ende nevojë për Fatos Nanon, qoftë edhe si ikone gjallë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.